Para se të filloj me videon, do ju ftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për Jetën dhe të klikoni si përziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Pini lëngun e kastravecave turshi para gjumit dhe do befasoheni me atë që ju ndodh. Lëngu i turshive është shumë i mirë për shëndetin e sidomos për personat me aktivitet të lartë fizik dhe ato që kanë vendosur të bie në peshë me stërvitje. Deri pak kohë më parë, ekspertët supozonin se lëngu i turshive ndihmonte të ngërçet dhe dhimbjet të muskujve, dhe rezultohet që ato kishin të drejtë. Në këtë video, sipas zbret saj, do të rendisim vlerat shëndetësore që do të merrni nga konsumi i lëngut të turshive. Ato ndihmojnë në qetësimin e muskujve. Një studim i publikuar në revistën Medicine and Science zbuloi se meshkujt e dehidratuar vuajnë më pak nga dhimbjet muskulare pasi kishin pirë lëngje turshie. Për të arritur efektin e dëshiruar, mjafton pak më shumë se gjysma e një filxhani me lëng turshie. Ajo ndihmon edhe në hidratim. Shumë njerëz janë të mendimit se uji është lëngu më i favorshëm për t'u hidratuar, sidomos pas stërvitjes. Kjo është pjesërisht e vërtetë. Uji me të vërtetë të bën mirë nëse jeni duke u stërvitur për një orë ose pak më shumë. Por nëse stërviteni për orë të tëra ose në temperaturë të ngrohtë, nuk ka më mirë se sa lëngu i turshive. Ky lëng është i pasur me natrium dhe kalium që përshpejtojnë gjithashtu edhe hidratimin. Natriumi dhe kaliumi janë edhe elektrolite, nivelet të cilat bien edhe gjatë djersitjes. Lëngu i turshive bën shumë elektrolite të tilla. Pas një djersitje afatgjatë, ky lëng ndihmon trupin të rikthejë nivelin e niveleve të elektroliteve të nevojshme për të ndihmuar kështu organizmin që të ndihet më i shëndetshëm. Është lëng pa yndyrë dhe do ju vijë në ndihmë gjithashtu edhe në forma të ndryshme të tij. Prandaj shtoheni atë me do e mos në dietën tuaj. Nëse po përpiqeni të humbisni në peshë, atëherë me siguri që do të qëndroni larg pijeve me shumë kalori. Gjatë stërvitjes është më mirë të pini lëng turshie sesa të pini pije të tjera kalorike që mund të jenë të shijshme, por nuk kanë të njëjtin efekt në marrjen e elektroliteve ose në zbutjen e dhimbjeve muskulare. Është i përballueshëm nga ana financiare. Nëse jeni konsumator të rregullt të turshive, duhet të dini se nuk keni nevojë të shpenzoni shumë para. Edhe nëse nuk hani turshi, mos refuzoni lëngun e turshive si një alternativë shumë të lirë për të gjitha pijet që zakonisht rekomandohet gjatë stërvitjes. Ai përmban një sasi të lartë të antioksidantëve. Lëngu i turshive ka sasi të lartë të vitaminës C dhe vitaminës E, që janë antioksidantë të shkëlqyer. Antioksidantët e mbrojnë organizmin nga molekulat të dëmshme ose si një ndryshe radikale të lira. Secili prej nesh është i ekspozuar ndaj radikaleve të lira, ndaj një diete e pasur me antioksidant është gjithmonë një ide e mirë. Gjithashtu vitaminat C dhe E forcojnë sistemin imunitar dhe luajnë një rol fantastik për mbrojtjen e organizmit, citon dhe Elsaj. Mund t'ju ndihmojë në përpjekje për të rënë nga pesha. Lëngu i turshive përmban shumë uthull. Konsumi ditor i uthullës në doza të vogla mund t'ju ndihmojë edhe në frenimin e oreksit dhe humbjen e peshës. Ai ndihmon gjithashtu në rënien e niveleve të sheqerit në gjak. Një studim i publikuar në revistën për kërkime shkencore për diabetin Diabet Care hodhi më shumë dritë mbi të mirat që vijnë nga konsumi i dozave të vogla të uthullës së mollës përpara vakteve. Studimet treguan se uthulla ndihmonte në rregullimin e niveleve të sheqerit pas vakteve te njerëzit që vuan nga diabeti tipi 2. Sa më i ekuilibruar të jetë niveli i sheqerit, aq më të shëndetshëm do të jeni dhe aq më pak probleme do të keni. Prandaj, nëse doni që të përfitoni nga këto rezultate, duhet t'i përfshini në dietën tuaj edhe lëngun e turshive. Ju bëjmë dije se më e mira është të përgatisni vetë turshi në kushte shtëpie dhe lëngun që krijohet prej tyre ta konsumoni. Ai ndihmon gjithashtu edhe me tretjen. Uthullat e lëngu i turshive ndihmon tek tretja. Ushqimet e fermentuara janë shumë të mira për sistemin tretës sepse inkurajojnë rritjen dhe zhvillimin e bakterieve të mira të stomakut. Ato ëmbëlsojnë aromat e gojës. Ndoshta lëngu i turshive mund t'u athartojë gojën në fillim, por në fakt ndihmon kundër aromës së keqe të saj. Herën tjetër kur të hani turshi mos e derni lëngun, por e ruani atë. Edhe nëse momentalisht nuk ju pëlqen shija, do të mësojeni të shfrytëzoni vlerat e tij në të ardhmen dhe kështu do të keni përfitimet e tij të munguara për organizmin.
Nëse jeni adhurues i turshive, me siguri keni menduar se çfarë të bëni kur hani dhe gjithçka që ka mbetur në kavanoz është e lëngshme. Shumë e derdhin atë, por ka shumë mënyra që mund ta përdorni këtë lëng. Ju do të habiteni që lëngu i turshive ka përfitime mjaft interesante shëndetësore, gjë që e bëjnë atë një arsye për ta përdorur më shumë. Uji nga turshit mund të përdoret edhe në produkte të ndryshme dhe rekomandohet të pini thjesht këtë lëng për shkak të përfitimeve që ka për shëndetin tuaj. Përbërësit e lëngut të kastravecit ndihmojnë në balancimin e sheqerit, përmirësojnë nivelin e kolesterolit dhe rregullojnë gjithashtu edhe presionin e gjakut. Gjithashtu, lëngu juaj i turshive është i fermentuar dhe jo i konservuar dhe merrni përfitime shtesë. Vetëm disa lugë gjedhë nga ky lëng aromatik mund të bëjnë shpejt receta të ndryshme dhe të shijshme. Përdorni lëngun e mbetur të turshive në vend të uthullës ose kripës në receta të sallatave ose patateve ose kokrave të tjera të zgjedhurave. Shumica e marinimeve të mishit për zbutjen e mishit përmbajnë në përbërës kyç, uthull, mollë dhe krip. Shtimi i uthullës së mollës, kripës dhe piperit, madje dhe pak sheqer përmirëson shijen dhe rezultatet do të jenë vërtet të mira. Ashtu mund të zhvendësoni atë edhe me lëngun e turshive. Nëse doni të marinoni pjatën tuaj kryesore me një produkt kaq të veçantë, atëherë lëngu i turshive mund të jetë një zgjidhje shumë e mirë në këtë aspekt, i cili do të sjellë rezultate të kënaqshme edhe për një marinim më të shëndetshëm dhe një shije akoma dhe më unike. Shtimi 1 ose 2 lugë çaji lëng turshie në kokteilin tuaj të përditshëm për një goditje të kripur është me siguri një shije e ndryshme nga ajo që jeni mësuar. Përgatisni salcën tuaj për patate të skuqura si më poshtë: 2 lugë majonez, 1 lugë gjedhë ketchup, gjysmë lugë çaji pluhur hudhre dhe 1 lugë gjedhë lëng turshie. I përzjeni mirë dhe e shijoni, kështu do të arrini të përgatisni një salcë vërtet të mirë për gatimet tuaja. Për shkak të përfitimeve që ofron lëngu i turshive është të cilësuar si një nga produktet më të mira, posaçërisht edhe për vrapësuesit dhe atletët. Disa atletë betojnë për të duke dëshmuar se lëngu i turshive ndihmon vërtet edhe në këto funksione. Akoma shkenca po qartëson pas se si qëndron e vërteta. Nga njëra anë, skeptikët kanë dyshuar se lëngu i turshive nuk funksionon fare për dhimbjet e këmbëve, por nuk ka asnjë arsye për ta hedhur poshtë këtë. Ulëntimet sugjerojnë në lëngun e turshive se është shumë i pasur sesa një placebo, sidoqoftë duhet të konsumohet me kujdes në mënyrë që të evitohen kështu edhe gabimet në përdorimin e tij. Pirja e lëngut të turshive mund të tingëllojë shpifur, por ka disa arsye pse duhet ta konsumoni atë. Është hidratues dhe ndihmon në ngërçet e muskujve dhe sheqerin në gjak dhe përfitimet e tij janë të larmishme. Atletët e kanë konsumuar këtë pije prej vitesh. Ekspertët nuk e dinë pse lëngu i turshive është i mirë për tu pirë pas tërvitjes, ata thjesht dalin në dukje se ai ndihmon edhe në lehtësimin e ngërçeve. Duket se ndihmon në ngërçet e muskujve, plus më shumë janë një përfitim i mirë për organizmin. Burrat e dehidratuar përjetojnë lehtësisht më shpejt ngërçe të muskujve pasi kanë edhe një humbje të lëngjeve. Nëse doni që të evitoni këtë rast, pini lëngun e turshive. Sipas një studimi të publikuar në Medicine and Science in Sport and Exercise, lëngu i turshive në këtë rast mund të jetë një zgjidhje shumë e mirë edhe në lehtësimin e ngërçeve. Lëngu i turshive lehtëson ngërçet më shumë se sa pirja e një sasie e ujit. Gjithashtu ndihmon edhe më shumë edhe në rritjen e energjisë trupore. Ai ndihmon të qëndroni më të hidratuar. Për shumicën e njerëzve, pirja e ujit për hidratim pas një stërvitje është e mirë. Uji ndoshta është gjithçka që nevojitet, por edhe përdorimi i lëngut të turshive në këto raste mund të jetë një mundësi e shkëlqyer për të marrë përfitimet e munguara, për të evituar kështu edhe problemet e ngërçeve. Vëmendje. Ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zhvendësojnë në këshillat e mjekut tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mundësojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.